Vetëm 2 minuta kohë i kërkon kryeministri Edi Rama shqiptarëve të lexojnë bilancin 5 mujor të platformës së bashkëqeverisjes Shqipëria që duan pikal. Për të kuptuar se sa e madhe është fuqia jonë nëse bëhemi bashkë për zgjidhjen e problemeve të vogla të gjithkujt, në zyrat e shtetit ku ende grabiqare parazitë të së shkuarës vazhdojnë të shkelin të drejtat e njerëzve të zakonshëm të këtij vendi. Në 5 muaj, 4454 shqetësime janë zgjidhur në nivel qendror, 553 janë ende në proces. Vendin e parë për numrin e ankesave mban Ministria e Drejtësisë me 1326, e ndjekur nga Ministria e Shëndetësisë me 454 ankesa. Listën e institucioneve mbyll Ministria e Shtetit për Diasporën vetëm me 5 ankesa. Në rang qarku, Tirana kryeson në listën e institucioneve me numrin më të lartë të ankesave, 187 nga 470 gjithsej. Të gjithë këta qytetarë kanë marrë zgjidhje nëpërmjet platformës së bashkëqeverisjes. Në raport nuk mungojnë edhe histori konkrete të qytetarëve që tregojnë se sot nuk kanë më probleme me shtetin, pasi janë drejtuar portalit Shqipëria që duan pikal.